ali svi mu tako njiš odjeđi po novcu. Jeda peko. Jede? Pa. Pa ko se krta? Njiš ako i saj. Gori mu zagajfan. Alo. Šo će jeda? Ju kërkon një shok të poshtë e këposhtë. E ja ta një një. Ale. Kisha ca punë të në tira. Erda me shokun të mërgjika. Do rështit? Jo, do t'iki sot në vazdite. Erda sa të takoj aty. Ke punë tani? Kam, po. Do t'mar leje që t'rim pak. Ti nëziton? Jo, rimësa. Erda. Sa e emocionuar që ishe. Ti dukesh i fort, sikur s'të bën përshtypje asgjë. Po, ka disa gjëra që... Sa mirë që u takuam jeta. Ti mund t'ishe me shërbim edhe... Ne nuk do t'takohesh. Ti e ndryshe sot. Si atë ditë që u takuam në restorant. Ato leta që më ke shkruar se si më dukesh. Sigur nuk i ke shkruar ti. Pse? Nuk e di. Se mos i shkruar ndryshe ti. Shkoj. Jeta. Mos folgoj. E di. Kam dashur të ta them me kohë. Shkojmë kinema? Mirë, shkojmë. Vetëm se në orën 12 unë kam jam ledhi. Mirë. Tiranës, Duart Trokin General Kolonel Enver Hoxhën, komandanti përgjithshëm dhe kryeministri i Qeverisë Demokratike të Shqipërisë që kalon në rivistë ushtrinë kombëtare. Dy vjet më parë, u formua shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Nacional Shqiptare në mes të zjarrit të luftës në malet e Shqipërisë. Kjo datë është bërë festë kombëtare. Ja tani do datë. Me këta ushtarë. Shokët të luftës, të njësitit partizan që formoj në pezë, Enver Hoxha, luftoj deri në ditët e... Ja, ja ti esh, komandanti. E në krye? Po, po, e në krye. Roft, komandanti ynë, general kolonel Enver Hoxha! Ura! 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 Ushtëria, para kalon në madhë shpi para tribunë. Këta
janë ushtarët e divizionit i gjashtë glorios. Shokuen Verdoli? Jo, e ndesh në zyrë. Shto tha që parë në koridor? Më pyeti për reformën agrarë. Po emocionova. Lere, lere, dialosa fare. Por aji e kuptoj se umba dhe më futi kraumë. Vurare, po pasaj e more vetën se pashi po flisin të qeshni. Ma hoqi drojen si me magji. Me sa në ata shokuen verë po na vika vetë për reformën andegane. Po, do të kesh një oftim për këtë, po edhe unë po them se shokuen verë do të vi vetë o ndaj tapit fshatarve në një fshat tuaj. Sa gjë bukur do tjetë. Shumë gjë e madhe për fshatarë. Pra ndaj vërini forcat ndaj, eh? Ne po përpiqemi me gjitha forcat, nëse keni ju të qëndrës në invërajtje. Vërrejtë duha kemi bërë disa erë, ne kështu. Të një eja këte. Nga. Sa shpre se nga përre Sila për drek. Ko te ke nga të rrë Sila në nuk vënojmi shumë. Ti e di duha të iki se kam edhe ca shok të tjerë mërë. Gjusë more dhe ikë pastaj, hajde. Tani më thoni si ndoni kafet? Unë me pak, Sila. Lere të zhjetë. Bëj njësoj. Merve gjoni, mami? U, Lona, pa jetë këtë gjashit i Lona, ja, Po, po, sa që nga rritur kjo, more, babi, e? Kjo që thua ati, gjashit o mori, pyet gjithmo për goni. Ashtu? Po të keqen, gjashit. Opaj, pashisht ka bler gjashit i shi. Op. Opis, ko të thuaj, farim deri gjashit? Ore të morë, të kam thënë dhe njërë tjetër, çdo të bësh ti. Po hëpëra më thuaj ti se ç'të bëj. Unë ta kam thënë, duhet të rregullosh më thuaj mua. A, jo, jo. Jo, ti s'mund të bësh morgë, shkuan kaq vite kështu nuk jetohet. Po, po, e drejtë. Ore, ajo fqinje jote më duket një njeri shumë i mirë. Apo gaboj? Jo, jo, nuk gabon. Po ti nga e paske mare. Që rënsika. Po që kështu jepi? Ha? Shoj, Mastrit, shoj. Po ti? Ja, kisha sa punkte. Qëto në këta? Gazetar, kanë ardhë Shqipëri. O si? Gazetar e Englezë dhe Dërban, Borgjez e Sapë. Po nga ju që kemi? Punë si gjithmonë, pa ndes nga ardhër më. Do të vi pa tjetër, sa të maroj punë me këta. Tani, do të në falisht, eh? Falë e shoku të morë. Miru pafshë. Aj, miru pafshë. Këta e bëjnë të bardën të zezë. Shkeni morë që ju kemi bërë. Fliste e fliste një ditë Radio Londra që shëtë të them. Ja? Ta e sa jojnë gjithë të fjallë të poshtra, kusht tjetër? Lërë i drejqët. Gati jemi? Gati. Me evidencat mbarove punë? Regu. Po me atë u takove? Do e mos. Të bëndë falë. Faleminderit orë gërë trimi. Një tjeta. Një tjeta, shoku të morë. Një tjeta. Ha, morë, rrëzëm. Ja, shoku të morë. Sot bëm betonime dhe fundit. Kishit kaluar që në mje sot. Unë isha në qytet me ilin për ca ganxha. Edhe një 10 dite, s'vete më shumë. Thank you.
kanë ata të ministrisë botore për puninat? Ishte inxhinier i gjatri vetë. Ashtu? Po, po. Ure e fort, tha. Bukur, bukur. Ju lumëshin kratër e gjatë. Kini bërë vërtet punë të mirë. Te ho kasë lere. Se më rëlla, da i morën keqe për shëllar. Po ki ka qënë patriot, po se ka tromë atë tjerë dhe. Ilias Haji, Haji Duka, Vlezrit Lenë, së pëkli të tonë. Adil Tingu, Aristotel Dana. Shën duar të bish. Kujtimi i tyre do t'jetë i përjetshëm mujtë. Ashtu bish, ashtu. Të ka nëna si të gjatë. Duan balona. Shumë mirë, pa ditë bësh. U mundova njërë për të shojë. Duan holuar pak, mirë pikë. Kur ishim të vegjel benim edhe në. Po në base kam arruar, e pas ke bërgo gjatë mirë. E, në shikon? Në ma bishti. Ba, e ta livin dhe bishti. E, këtu. Ashtu. Ta një e keni gati. Mami, ka i mba që pësa ta mle. Shti bësh. Thank you.
Pra gjazalo, prap ti këtu, si të laroja? Mëla të keqen zalma, mëla. Pa ti e ti si e ka malin. Ja edhe sot dhe mbaron ke punë. Më rofsht keqen zalma. Ju mora leja atyre të kura. Edhe ta shtë vinja të shikoja njërë këti. Nesër, nesër mund t'i futësh qëtë. Kështu thejmë. Nesër? A me të lumë t'ajo gojë. Mjallë të sheqerë mi. Ma e për mua, more bilë. Ma e për ta qoj gjajaj. E di unë, e di si mbajen këto. Po që benë, more, gjazalo? A, gjazalo kështu jo, nuk benë. E mirë dhe mirë, mbaroj kjo punë dhe një. Mbaroj, mbaroj, po kemi një bela. Se ikim do t'një minë atje poshtë dhe vendosëm ta shpërthejmë. Hajde një shok. Largohuni ju tjerë se do bëjmë shpërthimin. Shem bukën e kalamanëve po i kërva. Haj, Rozalo. Halte. Opa. Ajs. E që të sajnë për jërë. Hajde, zotrinjë, lëvizini, lëvizini tuat, nuk kini bërë asë kësë para punë. Hajde, Ibrahim, hajde! Erda, erda! Ajni mire, mërët! O, Snaqenka! Punët të mbarë, zotërinë të ndërruar, punët të mbarë! Hajde, jepuni lopatave, jepuni! Folu, Ibrahim, folu, për kokën tënde! Po e ma të po u them, po u flas! Aha! Nuk kam më qip ligje i rate, po punë edhe pisë lopatë ka! Do i kësht i dreq? Ja! Hyshde! Hysha dreq! Ma manë të në lene ratë, zot i përgjegjë. Ma manë rri largoni se i rëgjim, të që shkjo punë kësha? Vazhdo, vazhdo punë. Shkemi ta. Hajde, bjeri kazmës, bjeri kazmës! Hajde, bëfsi qep, zot rri, bëfsi qep! Në verë, moj, zonjë, e? Eftë të keqenë. Thej gjë? Eftë vetë. Për fash gjë, pra në verë, atash. Të mba në motë? Dreqi. E, hasë gjani motë. Jo, po, në thonë duroni dërinë pra në verë, dhe. Pra në verë, erdi e po shkone, ne po njësoj. Në betëm në këtë haurë, mizerabën, me së njërë zë barëqirë. E, zonjë. E, vajtëm. Ashtu. Vajtëm, vajtëm. Të keqenë motë, shpirti, ma! Lepo, nuk po shprazi në zmina ndi nga kripti, pa. Ve, edhe pak, edhe pak. Gjani motras! Ah!
se do t'na futin në burg, po t'mos paguajm kësin e dyte. Ha? Kështu thonë, filluan me ata që mbaroja fati. Të dhëmë drun dhe të thonë, cirni Floririn dhe paguani. E helmin të nëzirim, e helmin, jo Floririn. Në që t'ishtë soj sasi këti. Heshti. Mama, nisëm buk. Do t'a marrë me vete. Me vete? Ku do të shkosh ti? Që do bukën me vete? Mos më pyet më gjatë. Që do bukën me vete? Do t'a merë një vesh. Nisi më i bukë djalit, thëmë. Nisi bukë djalit. Respat! Mama, mos më bëjtë të urej. Nisëm bukë të thash. Mos më darë të shpirti pa i parë me zëtë mi se si do t'i rjepim komunistat. Më palë që ratën, hajde. Tiran, përfundoi gjyqi i kriminalëve të luftës, të cilët dhanë llogari para gjyqit të popullit për krimet e tyre në bashkëpunim me okupatorin. Tradhtarët e panë mirë se çdo të thotë të bashkëpunosh me armikun që vjen të robërojë vendin. Populli ynë, që ka vendosur të shkojë përpara, do t'i shkallmojë gjithmonë rrënjët e tradhtisë. Vendimet e drejta për kriminalët e luftës dhe tradhtarët janë hakmarrja e madhe e popullit. Kanë shumë këtu, që më brëmë. Rezbat Bey, qënë ke likendisur, si e, Ali Bey unë si e kam. Mirë, qka? U pa të than një fjallë atyre të uajvet, ose të argomari thonë kësej pune. Nuk bëhet luftë me 5 vetë. Ne erdhëm, zoti Bunac, su bëm do të në shumë. Jo, mare. Unë s'kam dalë për Sadakara. Për të feri që kini ardhur. Ku i kini pushkët? Ja, se na kini thënë që komanda e latëve në mezdhe, të të në birar me municione.
Apo jo, res pat bej. Po ja që komanda si ka sjell, që duhet bëjmë tani? Në fund të fundit në nuk i urdhërojmë dot ata. U kuptuam. Pushkë do t'u jabë bunat Saliu. E ju duhet dini të shkreni. Thika në gavajtë në kockë. Edhe më thellë. Edhe më thellë ka shkuar ajo thikë. Kjerë në zemër. Ata nuk kanë shpirtë, zoti Bunat. Na i muarën të gjitha që kishim. Dhe tani kërkojnë të në ngordin kanaleve si qëndë. Dhe unë i mari. Besoja se mund të nxirja diçka me të mirë nga ata. Shkova dhe ju luta. Të morë gjikës, a? Të morë gjikës. E ke marrë vesh? Të morë gjika, të morë gjika. A jeni gati? Gati. Hajtë prana, prifte mbara. E kam një pengë në zemër për atë zotin të morë gjika. Dhe ju zdo më tres, pa e theru me dorën time. Kam ngrën një barë turë pa tere. Po shtë benja. E di. Edhe ti se paske haruar. E si të haroj. Veç mos më dalë të në shtik. Se haroj ati i sa tjetë jeta. Bunasën po nisëm. Niso. Edhe apsyt. Ma mle edhe shmirat me hilin. Ashtë të dretë rakaj. Në s'ki me rakë. E regulloj vetë atë punën. Ajtë pra. O bura. Takimin e kemi në krasë. Vetë shtëpisë jemi. Po, zëtërote, ku sheti? Po, do të më njohësh. Në bëj për parën, konak. Leta. Përbes tani më ranë hatër. Më pas ka rrurë, më hi e pani. E që është ajo fjallë? Hajde, bujru. Bujru. Po si e more magazinjeri komunistëve? A u shërben mirë? Për atë krisht që është në qijel, po ti e di sa i dua komunistët tonë. Po shtë bëjmë mirë, do t'i thuash deri daj. Po pse? Si shte ti që odhe pushkën dhe u thetë të falni se ishe e gjinjër? E hodhe. E hodhe? E hodhe, e hodhe, po s'ma zumë për besë, pa. S'ma zumë për besë? Jo, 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 jo. I qëfare? Pa s'ke ndruar mëndi, do me thënë. Je një rufianti. Kërkon tash me dy lufë, zoti Dushar. Ka shumoj me balin dhe pastaj the ta kthesh plotë. Po kështu erdhën punët, zoti Dushar. Pas plepishtit, dëshra martirë të gjithë. Na bën edhe thirrje. He, ku i dinim ne si vini këto punë. Kështu ishte fatim. Mos, mos, Dushar aga. Mos ja merë për tërsë. Ky gjithë jetën shushkan ka qenë. Andaj të dhvi keq për një Dushar aga. Aferim të qoftë, më jem hilit. Shushkan, shushkan, po punën u a bën mirë komunistëve ke. Përse nuk merë pushkën e të shkoj prapë me Bunat Saliun? Apo nuk i dele sapi? Hale, shkona për një kafe të një. Pa t'i gjohë mëse ka përze prakun e dërës pa përze njeri.
Ne po bemi shumë dhe do t'ja krisim. Ti, do t'na bësh i punë, po deshe të shpëtosh likurën. Dhe mos kujto se po lozim ku kumjaçkash. Në vrim të miu të gjendu Sharleta, po i dole fjales. Dhe asë jidhim se t'plumbi. U pas ke besuar lafeve të komunistve ti, se je gënyer nga balli dhe do të falin. Kujton ti sa të pushke që ke edhur në malë kundër tyre ti kanë arruar, eh? E po dhe në të falqin ata, nuk të falim ne, balli. Por nuk kemi vdekur e mërëm, zagar! Një drej që di që nuk mi jebe të futor në bres, edhe të tjetërut në ertjes. Nuk pritet koke falur, Dusharaga. Mos më rëndom, më erdhen më ndevona, jam mbushur dhere këtu. Një ditë sa i më morë dhe tokën, që do ti, më thonë, do t'ja japim në një fukaraj. Në zotrote, më the të bëj një punë, edhe unë do t'a bëj. Që tani do të shkosh të marrësh një plaçkë të dumë Marabashi. Ke selam nga Bunat Saliu për Evanin do t'i thuash. Atë plaçkën do të mësoj dumë se si ta qosh të kura. Kupton? Qartë. Pasaj do dalësht e kisan qorin kras dhe i do të si tek ne. Do me thënë, Evani për dasëm të madhe të Sharaga. Si a erin ku qovë kër u vunë zjarin depove të naftës. Qovë të bërë. Ale, thoj kërës në birë kafen, edhe në begatin së me bërë. Sjurë dhe në. Hëmë i grua, bërë kafen. Ja dhe pak, po hëmë orë burë, që të tha? Që të më bëje? Nuk në bënë gjemë, ja mos ki frikë. Po mos më pyet më shumë se nuk t'jap do t'gjevapë. Bëj kafen dhe jam atanë. Ha, bëj dy kafshata bukë, ti marë për rukë. Kur nisesh për Nurti? Duhet t'jem herët në Sabase, marin edhe veglat. Qeni një zgjidhur e kjo? Zgjidhur. Shko lidhe dhe shikon nga rruga mos ka ndonjë lëvizje. Marelia, si e? Mirë shë kërëvanë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Por të rrashma, pasullë. Kemi gjëra shumë shqetësuese që ku të morë. Është e treta herë që Bunat Saliu nuk gjendet në vendet që na informojnë. Shpëtoj edhe këtë radhë? Sa po më njoftuan se nuk u gjend në vendin që e prisnim. Si është e mundur një gjë e tillë? Kemi gjëra të reja. Dyshimi që kishim po vërtetohet. Ashtu? Është parë një njeri që ka lidhje me Bunat Saliu në shtëpinë Latif Borës. Është e qartë. Kriminelli ka të dhënat nga Latif Bora. Latif Bora, Latif Bora. Gjarpër në Rogos.
Është e sigurt informata? Është një njeri bunac Aliut që shok të seksionit të mbrojtjes e kanë në vrojtim. Sol Lili. Është e dyta herë që soli vete natën të Latif Bora. Pritej. A i stan të ky bulme të qonë. Maskaraj. Do me thënë e shiti vete në tërësisht të karmiku. Dhe në ka sjellë dëme të mëdha shoku të morë. Po hapet legjenda se bunac Aliu në se zë do të njeri. Ka kohë që po në shpëton nga kurthi në kurth. Kësa gjeje do t'japin fund me njëherë. Po, po. Tani shumë gjera janë të qartë. Nuk të vjen të besosh që ai deri dije ka luftuar me ne, dhe vjen një kohë të beta, duhet i kishim hapur sytë më shumë. Jemi në revolucion dhe revolucioni shkojnë gjithmonë për para. Por ka edhe disa njerëz që nuk duan ta kuptojnë atë dhe kthehen kundër tij. Kalbësira që i hedh vorbulla në breg. Shoko Sulo, duhet i hapim sytë mirë. Çështjen e Latif Borës ta shojmë me kujdesin më të madh gjerë në fund. Kaq kisha për të njoftuar. Më falni, po shkoj. Tu bëj një kafe? Jo, jo, faleminderit, shkoj gjithmonë. E po mirë. Natë me mirë. Natë me mirë. Nesër do të mblidhemi për të biseduar disa gjëra në byro. Mirë. Mirëmëngjes, Fato. Mirëmëngjes. Për nga kështu, Spiro? Gjerëm dalan të peshkut. Pse? Do bëjmë shtetëzimin e dalanit. Pastaj do të shojmë dhe atë shoqen e komitetit qendror të rinis atje. Jetën? E, më e, jetën. Dëgjoj, Spiro. Do mbet përsëri lista e zullimeve, pa bërë. E di, e di. Po pret ajo punë. Po sikur ta fusim në statistikat e javës dalanin e peshkut. Më mirë kur të kthehemi unë edhe Gori. E po, rrugën e mbar. Mbar paç. Dëgjoj, të fara bëj Gorit. Të faleminderit.
E, shoku Gori, të bëjnë syt apo sheme të vërtet? Për në derë më duke se shome të vërtet. Tu një tjeta një shok. Punë mbarë. Shpas ka qenë kjo ditë mbarë. Ku i dimë këto punë të uaj? Mirë se erdhe. Si e? Mirë. Ja, erdhe gjërë këtu. A, shoqa jeta të lutë e mos në nga tëra. Po e më mirë që ju luta shoku Spiro të të cjellë tu edhe unë të prurë. Po mirë edhe kështu si thua ti. Ti a knaqesh? Mal më bëhet zëmba. Më jeta për kokë të ndë. Po shtu në gjithë në sytë gjanë të kjo arapion. Mërë si të mi e shikoj, shoku Spiro. A, më rafsh, më jeta. Po e di unë, di kjo se zgjetë. Tani, sa të shohon pak Dalanin, ju të dy kini liri Dalia. Humbe fare. Nuk gjete një ditë vje për sri? Po nuk të lëmë punët. Ti e pe vetë atje. Po që nge bërë kështu ti? Po ja, shtetëzojmë Dalanin. Vim registrimin e inventarit. Keni të shumë? Ja. Nesër e shumë të pas nesër mbaroj. Po punët e reformës, si shkojnë? Në luftë ashpër. Po ti si e ke quar? Si të shkojnë punët? Mirë. Ja, pas kongresit të rinis u shpëndam në përqarëshe për të punuar materialet. Unë të erdha bashkë me një shok. Saj, sot vinte Spiro dhe tash. Bërë shumë mirë që erdhe. Gati Suzia, besive. Po që mundove, Agjelbi? Ja, bërë për këtë shokën të ndë. Masha, kysh je më i bi. Mirë, dhe da, mirë, po ju si jeni. Mirë është, Agjaj, mirë. Faleminderit. Të bëftë mirë. Sa bukur që nga këtu. Edhe sa e bukur që jetë. Do të ri shumë? Do të ri. Pas nëse do të vidohet. Më kanë thirë të shikoj një shtëpi. Ega të shikosh dhe ti më imë si e imë.